synimi kryesor është që gratë e caktuara thjesht me i friksu, gratë të tjera cilat dojnë me hyrë në politikë mi u tregu vendin ende pa hy. Ka dhjetra fotografi që na i kemi bllokuar, cilat kjo portretizohet si pasonike, portretizohet si poseduese 2 milion euro në tavolinat të mbushur plot para e të tjera. Na kemi pas një numër jashtëzakonisht të kufizuar të grave që kanë qenë kandidatë për kryetarët komunal. Dhe fatkeqësisht çaj numri kufizuar i grave kanë qenë kogja shumë të atakuar prej dezinformatave që janë publikuar në rrjetet sociale. Kryesisht dezinformatët kanë qenë të publikuar në rrjetet sociale dhe kanë pas si target gratë që kanë qenë pak më të zëshme, gratë cilat kanë pretendu që mujnë me fitu, kanë pretendu që mujnë me hyrë në ballotazh, pra atu kanë qenë një target dhe që është e vërteta përveç dezinformatës ka pas edhe gjuhë të papërshtatshme e që besa kanë erë dhe dehumanizuesme saktësisht ndaj grave. Domthonë kemi pas gratë, kur po them gratë në politikë, nuk jam të e drejtu gishtin veç kanë në parti, mirë po fatkeqësisht gratë e të gjitha partive politike kanë qenë cak i dezinformatave shpesh herë në postime që kanë qenë absolutisht fyese për to, kanë qenë për jam ngasmu direkt edhe integritetin e tyre të cilat na kanë shkruar gratë neve direkt për shkak se siç e dini, na i bëjmë moderimin edhe të lajmeve që publikohen në Facebook dhe Instagram dhe edhe në TikTok, kështu që ka pasur disa prej postimeve të cilat realisht është e tmerrshme çka ka ndodhur me disa prej grave dhe definitivisht synimi kryesor është që gratë e caktuara thjesht me i friksu, gratë të tjera cilat dojnë me hyrë në politikë mi u tregu vendin ende pa hy, duke i dhënë shembull. A janë gjitha partive që do grosi prap kemi pas kritikën që s'po përmend emra. Jo, në gjitha partive, po tash nuk e kam këtë raportin përpara, mirë po nëse fillojmë për gjitha partive, për shembull është Natyra Kuqi që ka qenë kogja shumë e atakuar, që ka qenë kandidate për deçan. Pastaj janë kandidatët që kanë qenë për deputet, për shembull është Blerta Deliu, është Ganimete Musliu që më kujtohet prej PDK-s, që kanë qenë targeti dezinformatave, është Mimoza Kusari Lila prej vetvendosës dhe Dejona po ashtu që kanë qenë targeti dezinformatave, videot me AI të ndryshme të montuara. Në LDK ka qenë Hykmete Bajrami, që shumë e atakuar, më atakuara nëse më thon për mesin e tyre dhe në shumicën prej rasteve ka pas një narrativ, një gjuhë të ashpër për debate publike, mirë po mënyra që funksionon dezinformata është që fillimisht del një narrativ që X personi është i korruptuar ose ka qenë i përfshirë në aferë të caktuara. Dhe makineria e shpërndarjes së dezinformatave pastaj shkon nëpër rrjetet sociale, nëpër grupe të cilat jo domosdoshmërisht janë të lidhur me parti politike, kanë emra të ndryshme, po që gjenerojnë video dhe fotografi të manipuluar përmes inteligjencës artificiale dhe i portretizojnë ato gra në narrativin që ka filluar ashtu prej një politikani. Për shembull, nëse rastin konkret Hykmetja për shembull ju ka gjujt vazhdimisht ju ka ndërlidh ai skandali 2 milionshit me thesar në cilën na e dim kush o ka përgjegjës, gjykata i ka dënuar personat që kanë qenë përgjegjës, Hykmetja nuk ka qenë e dyshuar, pra na i dim këto raste, përkundrazi zakonisht politikanë kanjëherë ja kanë përmend anash si për anash që kjo ka qenë e përfshinë. Dhe çka ka ndodhur? Ka dhjetra fotografi që na i kemi bllokuar, cilat kjo portretizohet si pasonike, portretizohet si poseduese 2 milion euro në tavolinat të mbushur plot para e të tjera. Njëjtë me Mimozën, njëjtë me Natyrën dhe të tjerë. Pra, ka pas jashtëzakonisht shumë informacione që gratë i kanë pas në target dhe në një farë mënyrë është po vazhdon kjo me qenë nuk e di, janë të e mendu që nashtë janë pak ma cak ma i arritshëm, nashtë janë të e mendu që nuk kanë krah, nashtë janë të e mendu që ndryshe është me fol një dezinformat për shembull një komandant atje që është në garë për politikë dhe ndryshe është me fol për një gru që është në politikë e cila nuk i ka do byllera mrapa që mujnë dikon me përballë në rrugë.